Edhe pas zgjedhjeve të kontrollit të lartë të shtetit që flet për mos funksionim të pajisjeve dhe mungesë të medikamenteve në onkologjik, pacientët vijojnë të marrin shërbimin, ndërkohë që stafi mjekësor dhe drejtuesit janë të rezervuar për të komentuar raportin. Vetë të sëmurët tumoral në onkologjik pohojnë se procedurat vijojnë normalisht sipas planifikimeve, ndërsa nuk kanë dijeni për raportin e kontrollit të lartë të shtetit. Sot do bëj operaturën të bëj ekon. S'kam bo aparatura që përmonë për u gishtin, për me gjegi shkame, dhe sot do bëj ekon. E di, vazhdojnë punë, vazhdojnë ekon, punon, funksionon, për mu, funksionon. Ashtë jem të pretë rakon, të marrej punë. A jeni ndjeni që ka dal një raport që thotë se një pjesë e aparaturave në onkologjik nuk funksionojnë? Tani një doktori në ka thënë se çdo gjë është në rregull. Ilaçet i keni pasur gjitha? Po, me ilaçe, me gjitha procedurat e doktorit. Janë bërë gjitha në rregull? Janë gjitha në rregull. Në rregull janë për veten time, nuk i di çfarë them, ma gjatë nuk e di. Nuk jam ndjeni. Nuk jam ndjeni. Jo, thjesht allergjie për veti, më ka zënë puna, vi, mu ma kanë kryer shërbimin, s'di ma gjatë. Edhe të afërmit e pacientëve, por në të njëjtën linjë, konfirmojnë se trajtimet nuk kanë ndaluar. Sa i përket ilaçeve, ata thonë se nuk mungojnë. Të gjitha funksionojnë, shumë mirë. Unë për veten time kam ngjitur shumë i kënaqur nga struktura shtetërore. S'ka ndonjë problem, domethënie pse pas mungesë ilaçe është. Po ambientet janë në rregull. Shumë të pastër, shumë mirë, shumë mirë. Ushqimi është shumë i mirë. Vonini ndjeni që një pjesë e pajisjeve nuk funksionojnë? Jo, jo, janë shumë mirë, janë shumë mirë. Po çdo gjë okay, çdo gjë në rregull. Kanë gjitha procedurat. Të gjitha janë dhe shumë të respektueshëm. Okay. Shumë në rregull. Po vazhdon procedura, janë përfundim dhe një dhe të një. Ka edhe nga ata qytetarë që thonë se një pjesë e ilaçeve mungojnë, por spitali është kujdesur të bëjë zëvendësimin e tyre. Nuk funksionon një ilaç për terapi. Kinu me terapi. Nuk funksionon. Nuk është, kanë një tjetër ata. Një ilaç që kanë, edhe ishte i mirë thonë. Gazetari Erion Skënda, i ftuar në MCN, tha se njëra prej aparaturave të onkologjikut është prishur që prej një viti, e tjetra ka akoma edhe më shumë kohë, ndaj spak duhet të hetoj. Njëra ka gati një vit, shprishur në tetor të vitit kaluar, në fakt në raport shkruhet në nëntor, në fakt është në tetor të vitit 2022. Aparatura në vetvete shërben përmes llambës për të djegur kancerin e lëkurës, melanomën. Edhe kjo aparatur është unike në vendin tonë, por tjetra është që është mungon dhe brankjo dhe brakiterapia, kjo është një aparatur unikale, ose një shërbim unikal, që trajton tumorin, tumoret ginekologjike. Pra bën përmes teknikave invazive, fut radiacion, radioaktivitet, sasi, në direkt në qelizën kancerogjene, direkt në zonën e prekur. Kontrolli i lartë i shtetit në raportin përfundimtar për Spitalin e Onkologjikut në Tiranë kanë nxjerrë në pas se 600 gra të prekura nga kanceri ginekologjik nuk janë trajtuar me radioterapi, pasi mungon pajisja e brakiterapisë. Po ashtu, mos vendosja në punë e aparatit të ortovoltazhit që trajton kancerin e lëkurës ka lënë pa shërbim 200 pacientë të tjerë të prekur nga melanoma.